marrëveshjesh në të cilat regjimi shpalosi të gjithë dhunën e tij, por Elbasanin dhe Elbasanit nuk i mposhti. Duhet ta ndërrojë, duhet shpreh nderim më të madh për të gjithë ata guximtarë që në fakt me guximin e tyre themeluan këtu në Elbasan Partinë Demokratike të Shqipërisë. Të dashur miq, vitet e fundit, siç jeni vetë ndjeni, ishin vitet më të vështira. Ishin një kalvar i paparë në historinë e Europës, që forca jonë politike, forcë e lirive dhe dignitetit njerëzor, forcë e vokacionit e shpirtit perëndimor të kombit tonë, forcë e interesit kombëtar të shqiptarëve, forcë e integrimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian dhe NATO, u përballë me një agresion si asnjë forcë tjetër politike, me qëllim në vetëm Shqipëria pa opozit, sepse pasardhësi xhelatit të intelektualëve shqiptar, Kristaq Rama, kërkon një Shqipëri si etrit e tij. Shqipëria pa opozit, apo me një fals opozit, ishte një vendim makabër, jo vetëm i Edi Ramës, por dhe i George Soros dhe mafjes ndërkombëtare. Mirë, po ne demokratët jemi njerëz të idealeve. Në 90-ën ne u ngritëm për idealet e lirisë. Në 90-ën ne u ngritëm për interesin kombëtar. Ne u ngritëm për integrimin e Shqipërisë në Europë. U ngritëm pra për besimin tek Zoti, tek familja. Dhe këto vlera janë sa hyjnore, aq dhe toksore. Është i krimi shëmtuar të sulmosh një forcë politike që u përmbahet parimeve më të larta njerëzore. Po kjo ndodhi. Çfarë nuk u bën ndaj nesh? Do të citoj këtu një diplomat të shquar, i cili u ftuan nga Jurikim pas sankcionimit tim, 4 ambasadorët kryesor. Dhe i thot, ajo kërkon që të solidarizohi me vendimin ton, të diktuar nga lobimi korruptiv i Edi Ramës dhe George Sorosit. Ky diplomat i thot jo. Nuk solidarizohem. Pse e pyet ajo? Nuk solidarizohem, thot, s'pari, sepse ju nuk na pyetet kur e morët këtë vendim. Së dyti, se nuk keni absolutisht asnjë fakt. Jo, tha, kemi, jo s'kemi. Edhe në mënyrë asgjësuese, në prani të 4 të tjerëve, i tha, jo s'keni asnjë fakt. Por, tha, ja ktheu, por më keqja, dhe që se pranojmë ne kur, se ju e bët këte për të ndihmuar qeverinë dhe godit opozitën. Dhe ne besojmë që vendi duhet të ketë qeveri dhe opozit, dhe jo vetëm qeveri. E vërteta është se kjo platformë
u zbatuar në mënyrën më të pamëshirë mbi ju, mbi demokratët, që guxuan edhe një herë të ngriheshin me forcën më të madhe ndaj kësaj padrejtësie që nuk kishte përjetuar ndonjë forcë politike në histori.